t'i dhënë fund njëherë e mirë ndërhyrjeve të paligjshme të të gjitha natyrave në territorin e Republikës së Shqipërisë. Krijon kushtet për një disiplinim të mëtejshëm të gjithë procesit të ndërtimit dhe jo vetëm lidhur me ndërtimet pa leje, por edhe me ndërtimet me leje që rëndom bëhen shkak për deri edhe situata të vështira për njerëzit që paguajnë për të blerë një shtëpi dhe pastaj hasin gjithfarë lloj pengesash deri edhe pamundësinë për të regjistruar shtëpinë e tyre si pronë të patundshme apo edhe pamundësinë për të hyrë në shtëpi.